mëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja, ku rishikuam sot. Rishikuam. Më çka? Në këtë ditë të njëjtë, të njëjtë. Po, mirë mëngjes, mirë mëngjes, mirë mëngjes. Faleminderit për vërejtjen. Mirë mëngjes, kolegë. Mirë mëngjes, kolegë. Më së fundmi u deshëm disa dekada të zbulojmë emrin tënd të vërtet. Okay. Që ishte, që është? Dyor emisionin e djeshëm dhe arrita konkluzionin që kolegu, përballë kolegut, po, quhet Kelenski. Kelenski. A dole Ukrainas dje? Po jo, por a doli pastaj që jo, duhet ta bëj dikush tjetër, nuk është e vërtetë ajo që tham, po e tham mbas emisionit. Do të thënë respekt e koleg. Faleminderit. Edhe ajo bluza që mban Luli. Faleminderit. Si ajo Luli, ë? Mbi emri? Kelenski është mbi emri. Kelenski. Po, pra po, Zelenski, Kelenski. Kelenski, po. Lenca. Okej, pasi vronë. Nëse nuk ka rëndësi, këto janë pasojat e ditës djeshme, nuk e di sa mesazhe ka marrë, domethënë që kërkoni kontaktet e Gjergj Beogjiut. Ai shkreti në fakt tha dje që ne nuk bëjmë teste ADN-je. Ju i bëni vende të tjera. Sa mesazh moron? Sa merr Gjergj Beogjiu për metër katror? Se duhet patjetër këto. Po një test kushton ama. Nuk e di, nuk e kam ide. Kushton 100 euro është, ë? Jo, më shumë. Ndoshta është baziku vetëm ky i upsilonit 100 euro, po të bësh testin e është mirë ajo kam përshtypjen. Është 1000 ca. Megjithatë, unë dyshoj shumë në vërtetësinë e origjinës time të aluduar ditën e djeshme, thjesht nga tjegla. Po këtyre ukrainasve nuk u bien plot. Edhe u bien se kemi pa të gjithë. Ata që kemi parë, domthonë Kliçko, Zelenski, është e vërtetë. Shevchenko, domthonë nuk u bien. Ke parë ne deri tani në Ukrainë pa flok. Po pra, sigurisht para ke parë. Edhe të thinjur s'ka fare. Po Fevziu Ukrainës? Jo, jo. Jo. Fevziu është nga Republika Baltike. Kota është nëse do bësh një organizim i shoqat. Po. Do futem dhe unë normalisht. Patjetër. Këto kishim drejtora, shef. President do kishim patjetër atë që ti sapo përmendet, domethënë. Pastaj kemi lir kulla, kemi do të tjerë, domethënë gjëra të natyrës. Por ajo që duhet të themi është që njeriu nuk është shumë i lumtur kur i bien flokët. Kuptove apo jo? Nuk e kam fare si ndjesi, nuk e njoh se mashallah. Normal ti jo, domethënë, por ka djem dhe burra që kanë problem. Dhe. Ju e keni? Jo. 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 Sinqerisht për kundrazi ku pas kam qenë. Jo. S'merre shumë gjethë. Shampo për flokët e anti-zbox ose nga këto kutio, no. Never, po. Peshqir për kokën nga këto që të thithë me që, jo. No. Farse, jo. Vajra. Gjel, jo. Vaj, jo. Shkum, jo. Ore, jo. Një kapele. Jo. Një kapele. Ama, pra të kapelen më ka qa dje. O zot, ne kanë ngritur ABC në këmbë. Mos e kam arruar gjë kapelen tek makina jotet. Alarmante bërim me të. Jo, nuk është të mërdhif koka, po është durate veçante. Nga kush, mund ta themi? Presidenti Erdogan. Okej. Sa e pashë lexon madje në Turqi thash. E ka i, e ka i. Sa për çështjen e presidentit, ne nuk flasim, nuk prononcojmë. Mbyllim gojën. Për gjithë familjen prezidenciale. E kuptuam pse të gjithë e pi kafe pa sheqer. Kjo është më çura po. Nuk ka rëndësi kjo gjë. Nuk ka rëndësi. Megjithatë le të shohim hallet tona, me qira fjalë edhe për presidentin, edhe ai mund të jetë pjesë e komitetit drejtues shoqatës. Po. Në bord, në bord. Po, kur je merakli për flokët, megjithse ato të fillojnë të largohen, siç do të largohen nga Italia refugjatët drejt Shëngjinit. Gjitha krasi me qalojnë, po jo ka shumë. Po. O shoku, kur do e mbjellësh dhe pjesën tjetër, vla? Se po punojmë kotë, për 700 lekë. Si? Po punojmë kotë për 700 lekë. Pra nëse berberi ju qeth juve, sa para shkojnë qethja? Berberi mua më... Berberi im ka ngordh për bukë, sepse kam 3 vite që 4 vite. Që nuk ki qëtë farë? Nu, nu, nu. Së rritën farë e flokët? Makina në shpi. A, ke makina në shpi, thërë se nuk të rritën farë. Së rritën. Vjen një moshë që stopon edhe në rritë. Sa gjëra duket me sy. Kjo duket me sy, nuk është... Për kundra zimsoj e sot, që edhe i vdekur flokët rritën, pashtuën dhe rritën. Po pse kur gjim Kafka nuk kanë flokë farë? A kemi argument tjetër se më duket do na... Kemi një argument tjetër, kemi në festat e fund vitit. Nesër është festa, po jo, nesër është pushim. Po, dhe unë kam fest nesër. Po, nesër është dita e rinis. Është festa... Këta të rinjtë kam pushim. Festa e zojës, do më ka gojan nesër festa në 8 djetor. Por... Nesër është kongresi i...
Partis. Më duke se kanë shtyë. E kanë shtyë? Më duke se po. Kështu më thanë, nuk e di. Kujmë më vështë? Duke se kanë shtyë. Ndoshta e kanë shtyë. Kjo të tregon që nuk merremi shumë me informacionet. Jo. Është... Dim por, çdo gjë para Covidit. Nëse doni, me që Kronika e Zezë është shumë popullore këto kohë në Shqipëri, në 80 orë të vitit 1980 kanë vrarë John Lennon. Në New York. Po, dhe me siguri do kemi një emision ku do dalin gazetarët e Kronikës edhe të vërtetë. Ka mbi oko. Po, pra, po. Me siguri, me siguri. Megjithatë, meqë është festë edhe mund ta pim në një gotë apo jo? Do pishti? Unë jo. Gotuj. Me sheqer. Ka dhe variante tjera, domethënë ka pije të tjera, cilat janë të harreshme dhe mund të qëndrojnë shumë në mënyrë shumë dinjitoze në tryez. Po çfarë, në ato Spethem e Fanta. Jo, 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 jo. Jo, pije me gaz? Pije jo. Me gaz kur. Për shembull Lalla. Domethënë është një pije boza. Pije me verë, po. Janë pije të cilat qëndrojnë në tryez apo jo, koleg. Janë pije domethënë që kanë kërkuar azil politik në për Po më faqë dutëm, byrek me spinaj dhe i gotë ladhë, do të ndroje me byrek me spinaj dhe me i gotë konjak? Me i gotë birë, pëse jo? O, zotë. Pa alkohol. O, zotë. Me që atë, alkoholi duhet pirë me kararë, me masë. Me masë. Në shofë të se dhe njerëzit dhe të apini me masë alkoholin, me siguri nuk dhe ta kishë ndaluar as profeti, por ata e tepruan edhe e ndaloj alkoholin. Dhe tha më mirë të ndalojt në dhe mëndi, ndë vanë. Më lëmë mëndi se edhe më tepruan për vete. Po pra, jo, kolega. Jo profeti, as baristi, baristi. Po pra, po pra. Amon profeti. Letë shojmë se si duhet pish alkohol me kujdes, me karar. Pituhet ushqim dhe pje në mënyrë të ekuilibruar. Pra, po. Se që do, ka disa që hanë dhe nuk pinë gabim, ka disa që pinë dhe nuk hanë dabim prap. Është dhe njëri këtu, se ajo video po të avere me kujdesa. Në gjande, në gjande. A i më duk pararë si jodë nga shpati e i basa. Bravo, shpati japonis, nga shpati i mund fugjit. Ideja është, kjo është ekuilibruar, pra ha diçka, po. Ki diçka, po, dhe ajo që ha të dikton, aji sa duhet pish. Është ekuilibër. Fajt lutem, koleg, unë nuk mund të të marrë dhëtë për shembull, kur vetëm kur mendoj që ti atë ha diçka e konsideron salame reçel. Po nuk ka rëndësi, dy gjëra të mira japin birë. Dhe më dhënë, është... Janë cilësore të dyja, janë bio. Nuk e di, nuk e di. Heq dorë prej te. Kolegë, ne të dy jemi kundër drogës, apo jo? Gjithë jemi kundër drogës. Po, gjithë jemi kundër drogës. Edhe ti je kundër drogës, pra ne jemi grupi antidroga. Unë mund isha pro drogës, vetëm si tregtar, po për ta përdorë vetë. Më falë lutem sepse ndoshta nuk kemi thënë, por në qofë se kapesh të përgjimet e Skype edhe të ati aplikacionit tjetër. Ka nevoj fare, ja, po e them që këtu. Ka shtete që janë zhvilluar me këtë punë, po ti... Okej, okej, dhe mën, e heqim këtë. E heqim këtë, ku vizim. E presim këtë. Dhe do kalojmë të kënga e antidrogës. Se ka këngë? Ka këngë. Si policia antidrogë? Shqiptarët kanë këngë për çdo gjë. Dhe mën, kanë këngë festesh, kanë këngë vaj. Për Luiz. Të gjitha këngët i përmledhim në një cikl këngë moj. Po, në këngë moj pa tjetë. Kemi këngë dasme të tipit koka në Stambol, trupin janin. E kërcejmë gjithë, dhe është këngë. Po. Për janë, i kemi gjitha këto, kemi pasuri, dhe mën. Një nga këngët se kam kuptu ndë një herë. Gjyte vedem në kularo. Jo, për shumë, dhe është enigma, ose është një këngë e Tiranës. Që kemë i Fifi që po qanë vrava këngën në dyqanë. Jo, Fifi. Fiti. Fiti, Fifi. Fiti apo Fifi? Fiti. Jo, po mund t'i e ke parasysh të lapsus të Freudian. E aktualizon. E kuptova. I një, i një. Pra janë enigma të mëdha. Tani kemi dhe një enigma të re që ushtua burës populore. Kjo është... Kënga e antidrogës. Kënga e antidrogës. E, po dhe këtës se dje që do jetë toja të shikoja. Si do jetë? Me rritën. Oke, nëse të thyet koka nga ato që ishtë... Këta tipa, unë nuk e di cilët janë, këta përfitojnë nga fakti që SPAK nuk ka jurisdiksion në territorin e Kosovës. Qas për... Ka ke bukur... I peqët dosta shishin ato, ju të dy... Mirë shumë, mirë... Jo, nuk kam asgjë me njerëzit, se normalisht në njeri, po... Kur jam teke teka, kur jam bashkë... Po, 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 po... Të thyet, nuk thyet gota, po koka, kolegë, dhe më duhet... Po, për mua, apo tha jam në për gjyqe? Nuk e ti, dhe më... Ta shi, falë të shi, mos në sfidon në gjyqe të buja. Mua më pëlqyen efektet e videoklipit, sepse unë i gjykoj këngët të pipajnë profesionale. Efekti i dolarit në syze ishte shumë i gjendë. Mos do një për ta parë prapë? Ka shumë e më dhjerë? Ta shumë e më dhjerë. Ta shumë e më dhjerë. Më është, mu më duke...
shuan profesionalisht. Personi rima ishte me flokët, që ishte burr apo zonja apo zonja? Ishte zonja, sekretarja, ndan lekët. Ah, Osta, Osta ishte rima dhe Otan bëhet në fund rima. Do bëhet dhe unë. Ka një vazhdim kjo? Ka, ka, është konga ime pastaj. Jam dhe unë me Xhitemi. Okej. Okej. Në rregull. Pa përgatitur. Ne të dy të qëndrojmë këtu, më duket se po xhife syze. U kry, u kry, nuk ka rëndësi, domun. Si do bëj, koleg? Ne presim të kryemi live, jo? Jo, nuk e presim dot, presim, presim. Kjo është mirë të pritet. Se ndoshta mora bëhet për herë të dytë virale, goca. Jeni kolegët. Dio, ka dhe gabim. Ja, unë e nisa emisionin gabim që në fillim. Apo, po, të nuk, kjo është gabim parë. Jo, ajtë gabim sa dje dhe bi gjitha jo ajtë sa parë. Për dje, okej. Atere, për të arregulluar situatët, do mehemi pak me kolegët tanë të Klan Kosovës, me jemi gati-gati njëta qadrë, dhe aty po zhvillohet BBVK. Po, dhe është një edicion shumë i suksesshëm. Po, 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 po. Dhe një nga fancat më të shmëndur të Bleros në atë program është përballë me. I ndjek këngët, besoj. Ose ashtu. Si që ka sot ditë e minutit, super ashtu. Nuk e di, nuk e di. Me gjitha, Blero nuk është vetëm këngëtar, është dhe filozof urban. Me të drejtën, kuptova që kush të donë dhe familja jote, nuk të donë dhe asko i shia. Nuk të donë, asko i shia. Kjo më rrinë kështu, do më thënë, dy gjera më rrinë mua, dy gjera më rrinë kështu më pulsojnë. Kjo thënje dhe, o, Sarile, e dini që të thotë kjo? Kjo shpreje, e dini? Sarile. Që kush të donë shpia jote, e dini që të thotë? Jo. Gjithë shka. Fantastike, fantastike, fantastike. Sot që këne i formë të shkëqyër, Favi, duhet të prenoj. Por, Blero, i cili thot postulate dhe unë nëse do duhet, bëj në njerë tatuash, do bëj një thënje të Bleros. Nuk t'i ndë trupi. Dhe habitem se si presidenti ynë i ombël nuk ka dhënë qmimin në i frashëri klasi parë, më pi njeriu, ka një teori për dritën. Po ti s'ke dëgjuar teorin që ka për picën. Ka dhe teori për pizën, dhe dhe gjëp ditë për ditë nga i teori, do me thëmë, por... Një ditë se si mbajmë do. E dini që farë bën një pizë të mirë, brumi mi. Atere pas ka hetë nardin nërë, nardin që ka duke shkull flogët. Toni pizzajoli e pesi ishte nga flogët, do me kupton apo jo. Atere, teoria e Bleros për dritën duhet jetë shumë e komplikuar. Unë me kolegun e kemi bërë mësimin e thyërjes dritës, e këshumë e radhë. Unë kam qenë ka i shumë i pasionuar pëlqeja shumë albumin The Dark Side of the Moon vetëm nga coveri i albumit që është thyrja e dritës spektri që zbërthejet në drita në e këshu me radhë. Apo jo, koleg? Shumë e thellë. Shumë e thellë. Dhe ka që thellë do jetë dhe teoria e Bleros për dritën. Koleg dhe kolege, unë kam qenë bashkëautor në Big Brother dhe si bëhet audicione dhe si bëhet përzjedhja. Si bëhet. Vjen personet tuat, a ke tru? Po. Lere këtu dhe futu. Në rrasën e Blerës, si kanë thënë, futu. Kalen gjë. E përshëndesin Blerës, të janë gjitha shaka. Jo, kote përshëndet dhe mëzhe. Jo, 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 absolutisht. Përshëndesin fansat e Blerës dhe nëse Blerës del finale, unë premtoj që do të shpenzoj një euro për Blerën. Evro. Okej, shumë mirë. Ndërsa, ajo që mua më pëlqenë në gjithë këtë historie është se Blero është profesusi tipik i shqiptarëve të mençur që fletë me fjali të qarta e parapunës dhe dyta ngulmuse. Ka vë të mëtë. Që i vë pikën në fund fjalisë. Dëmë nuk është... Po, bravo, ka një gjë. Dëmë thënë, kur jenë në Big Brother, do thua shkaj shumë gjëra, sa që në dënjëra do dali dhe perl. Ashtu, the pearl. The pearl? Po, po. Perl. Po. Kjo është... Mirë, jemi në Kosovë, po në dorim këtu. Dorim në Kosovë. Dorim në Kosovë, po. Dorim në Kosovë, po. Sepse iftuari i radhës do jetë fitim Hajdari. Fitimi është mësues gjeografie. Shumë mirë. Dhe, gjeli i ti është palur gjeli kampion mes 200 gjelave të tje konkurente. Faltudim, që ka kampion këj gjeli? Gjeli. Do të mësojmë. Gjeli është një race shumë të pastër nga Australia. Shi. Po, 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 po. Kushton shumë dhe do shumë para për të mimbajtë. Në këtë më këtë jemi vetë, dhe më thëmë, pa ma dim rrasë në gjeli, dhe më kjo është... Në tjetër, është mos gavoj, të asho pak... Do të asho pas taj. Do të asho pas taj. Austro...
Austra Lapor. Austra Lapor. Austra Lorp. Austra Lorp, ca mund pa Austra. Ok. Me gjithë të në regull. Është një gjel i veçantë, si nga pendët, si nga mishi, si dhe nga veza që bënë. Në pula, falj. Pula së... Shiko, një pashim, do takohemi në emisionet tjera. Sepse ka dhe pul dhe gjel. Prita një mos... Ka dhe pul dhe gjel. Janë dhe pul dhe gjel një të sërat. Bure grua, ok? Po, bure grua. Sa të padurua shëmë jeni, zonit pa me patjetër. Po, vjallin tënde dhe më kishte diçka... Po më se më... Dy në një dit janë shumë. Po për e mundu. Më mori mundu. Falem dhe e shumë. Pas taj kemi pulën. Jo, Erisa Ibrahimin nga Italia. Sepse është një pedagoge shqiptare cila shumë e dhënë pas gjubletës tonë dhe ka marrë një nismë që të kryoj një database për të gjitha veshje tona populore. Pra të kenë... të dhënë atë se si është produar materiali e të tjerë, por gjithashtu ajo bashkëpunon dhe me firmat më të mëdhaja si Dior, Gucci, Versace, dhe vetëm dy ditë më parë është pallur dhe si pedagoga më e mirë e vitit në një universitet në Milano. Sa e bukur që e ka pedagoge? Sa, shumë e mirë. Pastaj? Më pas në Skype do të kemi jeton në Ziraj për të folur pak për shfaqjen cila ka nisur turneun që në Gjermani, Kosovë dhe më në fund ka ardhur në Tiranë. Negotiating peace. Po, që pas kam sotu? Nuk e di, nuk e di, nuk është ajra pak. Në anglisht falen. Kam varuar të shkum. Negotiating peace, po. Do vinë në skenën e Art Urbinës. Do bukur. Pastaj. Në shpullet do të kemi Olimbi Vela, jo që është poet e gazetare, dhe është publikuar në italisht botimi saj me poezi, lumëturia e të tjerëve. Shumë mirë. Dhe janë poezi që nuk flasin vetëm Shqipë. Pa tjetër. Pastaj do gatuajmë. Do gatuajmë role me filet të pule dhe me krem avokadoje. Ashtu. Fotoja... Jam lodhur të merë dje për gjithë foton dhe vetëm kjo i për në gjanë të pak. Shko, Fabi, se për të mbanë tre foto kush? Më thuaj mua, më duhet një foto të gje unë, sinqerisht. Sot, të lutëm, gjema një për të dhe nesër, së është të pa mundu, ma bën ka stile. Foto ushqime është të gjeshet... Po më qkes, një zdo t'ja ashtë, që ke, më s'ke frikë. Po zdo ke salam dhe rëqel, besoj. Pra, search, qkes, search. Lutëm. Kam një e ti duhet të ndërmarë një udhtim me të dhe nuk e bëj. Nesër, ja. Kam halë se mos e lmohem. Role me filet o pule dhe krem avokado. Kremi avokado si përgatitet? Atër, me avokado, do ketë majonez. Se me avokado të njëllam të telefon. Jo, do ketë majonez, do ketë vaj ulliri, krip. Dhe avokado. Fruloni dhe ubë salca. Filetja pastaj, thjesht, nuk e dija, do jetë pjekja, skuqe, është në dorë të sotit dhe përrendës. Skuqe, se që e ke nga foto e ketë pjekur. E pjekur është? Po. Pastaj ti thua role, nuk thua fileto. Po, sa shpet e ka. Dhe ata hiqë shpet. Role, pa ka prerë në formë fileto. E më është botulluar. Edhe foto, role. Gjitha të pse e ka është fiksuar, më vla. Ore, mish me diçka, më vla. Mish me diçka, mish me salë. Kolegë, po nga shkatron e emisionit, në? Nuk mund të flasësh për guzhinën si që fletë për kur të prishet grushti makines. Të mund janë dy gjëra të ndryshme. Grushti makines gjithë serioze. E kupto. Mirë, do qëndrojmë Kosovë. Pa. Ofkestra, dimëroj. Dimëroj. Kaj.